billahi min ashshaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa'a wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Të gjitha falëndërimët janë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala, ërsa salavatët më të mira janë bi pengamberin tonë Muhammed Mustafa alayhi salatu e selam, bi shok të ti besnik dhe gjdo muslimani cili ndjek rrugën e ti më të mira dhe në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar gjëmatli, jemi duke jetu disa qaste me surët e fundit të Kur'anit, ma jetet të shkurtra të sa di gazbit Allahu të bareke wa ta'ala në periudhën e Mekës, ku pejgamberi jonë alayhi salatu wassalam po e fillonte davetin e tij, thirrjen e tij. Këto sure kanë peshë të madhe, nga se pesha nuk merret për ngaxhatësia, por merret nga përmbajtja. Andaj Zoti jonë te bareke ve teala na tregoi në gjuhën e pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam se një sure e shkurtër në Kur'an është 1/3 e Kur'anit, dhe ajo është kul huwallahu ahad. Pra kjo sure me 4 ajete peshon 1/3 e Kur'anit. Surja radhës që e kemi sot quhet Suratul Fil, surja e elefantit, sure me 5 ajete, të cilën këtë kemi mësuar neve. Këtë dina, elem tara kejfe fa'ala rabbuke bi ashabil fil. Por kjo sure është histori, dhe kjo histori është sjellë në këtë kontekst në Kur'an për të argumentu pejgamberinë e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Andaj tha Allahu te bareke ve teala në fillim të surës, elem tara kejfe, a nuk e ki po ti o Muhammed, që ka po zoti jot, ha, me i thart dhe ata që kishin ardh me elefant. Kjo sure e përmendëm për shkurtimisht se çka do më dhanë, tani do ndalim e disa pika shumë të rëndësishme të kësaj sure. E para, elem të rakejfe, Allahu nuk po thot e ditja në gjarje, a ki ni për në gjarje, jo, tha elem të rakejf, a nuk e ki po si, kejf do më dhanë, e përkthejt e në gjuhën tonë, qejf. Qysh pe ki qejf? Në qfar anë pedo, në qfar sasije pedo, në qëllën form të pedo? Këtu kanë dalë djetarët me këtë fjallën kejfe, e cile argumenton se qka dëshirohet për ngjarjeve të Kur'anit. Shiko neve sa gjëra i përdori dhe nuk i këshirim kejf. Apo, sa gjëra ne i ka dhonë neve zoti, prej të mirave dhe begative, ne nuk i shikojmë si. Si funksionon ajo? Sa e madhe është ajo? Në studimet e fundit që i kam lexu prej shkencëtarët se të kanë studiu trunin, kanë thanë, në bisedën a mundemi me kriju një trun, një element i cili do të funksionon si që ka dhanë Allahu trunin njerit, kanë ardhë në përfundim. Shiko, kudreti Allahu Gjellë Gjellë u ku të regot, kanë ardhë në përfundim se me kriju një trun. E para, se dijet a është e sigurt, mujna me përprova, por kanë arë një sen të sigurt që qëfar materialin a duhet. Qëfar materialin a duhet për me kriju një trun. Andoj shika Allahu sa gjërat neve na i ka dhanë, duhet me arë shkenstar, shekull pas shekull dhe me na dhanë, shika këtë trunin që ta ka dhanë Allahu tije, shumë i madhë. Se kur kena provu me bëhet një ngjajshme, s'na ka dalë, nuk na ka dalë. Kanë thonë, a bëhet nuk e dina, sepse truni njeriu të funksionon vetë vetiju, ndërsa gjëja ma sfidu se e shkencës është me e ba një sen me punu vetë vetiju. Aje mundet me punu për një orë, pa par njeri pak me shtyp dishka ati, ajo nalët. Gjën te e programon dishka me punu për 10 orë, për 20 orë, po pa tjetër i ven një moment që njeri du të me intervenu, se s'punon vetë ajo.
e truni njëri punën vet. Ti nuk trus kur gjallati. Kanë thonë e para se dim sigurt. E dyta, na duhet material shumë i madh. Sa na duhet material? Sa kit toka. Sa kit toka. Sepse truni njëriut ka kudret me studiu kit tokën. Për me maru në një tru, na duhet kit toka. E që kanë qudira kua? Ka thonë, se si është kriju e ketë kjo madhësi, nisen shumë dvogël. Kjo kudretja Allah. Truni jëtë, nëse ishba me dorë në njerit, i duhet një tokë. E Allah ti ta kalan që ti mrejnë në kryet, ti asë nuk e njën kua. Ta ka rujt me një kafkë, me një kocë shumë të fortë. Ti edhe kur i mshën me kokë diqka, ose kur rënosh, prapa jo me disa hapa këthejet prapë. A nuk oni mbeti Allahu Gjele Gjelalu? Truni. Po shikoj e sinin. Ski si i vogël. Nëse lexon një libër të vogël, si funksionon truni, si funksionon siri, vallahi kishë me pa kudretin e madh të Zotit Xhelel Xhelalu. Sini se si e pranon fotografin, se si e rregullon kur ti e pastaj e percepton me tru. Sa gjëra ti ishe të largtat, e të afërtat, e si truni është ai i cili e përcjell fotografin, e si ti kur shes shumë fotografia, i mledh dhe keti ki në tru. Kjo është kudreti madhe i Zotit të bare kjo vëtjara. A ka sot mundësi dikush me e ba të verberin me pa? Me shtyp dikun? Zba. Shiko veshin, i cili pranon zanat. Qysh pranon këtë zanat? Kur ti e një një zanat madhe, edhe veshi ankot, apo pse se s'ka mundësi me e perceptu, se si këto val ti i dalon në gjyrat e zanave, ti veç e një njanin pri për jashtë të fola, ti e thu filani kana. Kush e diti që jo filani? Ky vesh i cili pranon zana dhe ty ti lexon në tru. Shiko këtë gojë. Atë dhe Allahu elem të rakejf. Nuk ka puna vesh mi shfizu një metër. Shiko si Allahu ne ka dhe neve. Në studimet e fundit që janë bo për nervat, elem të rakejf. Nervat që ka ti i ki nervat. Dhimtat. Kur ti e nëndorën zarme dhe e hekmi njëher. Kur ti e vra ndorën dhe pasaj mi njëra në kosh. Kjo për një metëve më të mëdhoja që e ka dhe Allahu njerit. Në zbulimet e cila bo në vitin dikun para 40 viteve, 80-90, është bo një orvatje për me ja kryue ati që ka ja kanë hup nervat, me ja këti nervat. I cili është i smut përshimu prej lebrozës, i cili s'ka nerva. Dora e ti s'nin kur gjo. Aj, lirisht e këput gishtin dhe nuk e nin, se s'ka nerva. Ajo që ka ti, kur ta prek dikush gishtin dhe ti, mini are ngrejnë cila është nervi cili thot që kjo e jotja maje. Dhem ty edhe ngrejt. Kanë dhanë paret majme. Me ja kryu ati shka s'ka nerva. Dhe që kanë bo? Kanë kryu dorza. Dorza, mjek. Dorza për dur dhe dorza për kam. Ai cili s'ka që më staprishe kamën dhe më staprishe dorën. Por ka dështue projekti. Për që ka dështue? Se mas je kanë bo këtë dorz, edhe kanë instalu ati alarme. Por që jemë kur është e vra, ai shka s'ka nerva dorën, me alarmu e dorza, këtë njerë dhe që me donë heke, se ka mu të prish dora. Por që ka ndodhë? Ja kanë nuk dorën këtyre të smutve, por nuk kanë arrit me i bo atë shtypje, si kur që ja ka donë Allahu njerit nervat, me reagu për njerë. Që ka bo njerit, që ka në të punu, i ka alarmu dorza kje kanal. Edhe kanë donë lejë këta se zbohët. Shka mundësi? E ka shtyp alarmi i kamës, e, livrit e kamës është të prish kama. A nuk e ka dëgjue? Ndërsa Allahu ta ka dhënë ty një nervë, pa fola jo, pa të kazu kërkush, ta mam jetu vra dishka, ti mi një hera po, e fërkon sinin. Kush të kazoj me fërkue? Qka ka këtu me fërkue? Se ti kur flenatën rëtlohësh, se Allahu ka kriju nerva, ka kriju dhimta, me të arrujt të shnetën, me të arrujt të jetën, elem të rakejf. Allahu të aspishini këto sene, të du të mi meditu, dhe për këto ka, për këto ka falëndërim. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu i ka 360 nije për të cilat duhet me falëndëru. Ti shka lëviz gisa, shka i lëviz lirshëm. A disa njeri si një lëviz kam që i lëviz lirshëm, vrapon lirshëm, ha lirshëm, e shion botën lirshëm. Po kjo kini me të paguat që ti ban manovra me trupin tan. Tha pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam, për çdo njanin për tëre duhet falëndërim. E mjafton për to di reqat pas sabahut, i cili quhet namazi duhas. E para, të meditojna si ka vepru Allahu mbi neve. Si ne i ka dhonë këto fizionomia, këtë shpirt, këtë mendje, këto buz, këto sy e këto vesh. Këto duhet mi falenderu Zotit. Këto në ozot faliminderit. Dikush si ka,
dikujt i mungojnë, dikujt është i mangët, dikujt është i paralizum, dikujt s'ka nerva, dikujt s'ka smuje. E ti po jeton me ti të ratë mirët Allahu të bareke vëtjala. E dyta për mësimeve që ka i morëm nga kjo sure është kudreti Allahut. Që tha Allahu gjilluala? Elem të rakejthë faale Rabbu kebi ashabil fil, elem jegjë alkejdehum fi të dhlil. A e kipa Allahu që ka po me i thartë ato banort e jemenit telefontit? Kur e mësyn qabën, Allahu që ka boni? E murë kurthën e tyre dhe e lajthiti. Të dhlil është me lajthit dishka, me ja unë drejtimin. Allahu a humbi drejtimin atyre, elefantin nuk shkoj ke ka qabja. Kush e boni këtë kudret? Kush e instaloj? Te ajo kafsh që mos me shku ka qabja. Andaj një ditë për ditëve për nga mberi jonë sallallahu aleyhi sallem, ishte ndevën e ti, e cila quaj El Kasua. Kasua, kështu e kishte emri. Dhe unis për nga mberi së sellem në mardheshin e Hudejbjes kër u ba, në një vend të quajtur Hudejbje në periferit Mekës. Dhe unal devja, unal. Ata than, s'po hec, ja Rasulullah. Tha jo, nuk e ka kështu karakter kjo. Tha po, këtë deve e ka ndal, a ishka e ka ndal elefantin. Sahabët e morën vesh, Zoti. Këtë deve e ka ndal qëtu, a ishka e ka ndal elefantin. Pi që asaj ndalimi që asaj deve, është rëtullu historia njërzimit. Pi që atë devës, kur ju ka ndalë, për nga mësam devja që aty Hudejbje, është rëtullu e historia njërzimit. Që ka ndodhë? është bo mardheshja e Hudejbjes. E që shë rëtullu historia njërzimit? Undalë devja për nga mërë i sëllem. O bo mardheshja Hudejbjes dhe Muhammed i sëllem ja ka quë mesajin kitë dunjajës për Islam. E që me tarë ty e sot. Hiraklit, Persianve, Abisinijës, Jemenit, të gjitha vendeve ku ka pas mundësi me mri kama njerit, pejgamberi sa mi ka thënë mesazh. Egjiptit, pranon e fejën e Zotit Xhelel Xhelalu dhe mua si pejgamber. Shikoj, një ndalim i kafshës, historinë e ka rrotullue. Andaj pejgamberi sa kur ndal kafsha dhe devja e tij çka tha? Jo. Këtë e ka ndal dikush. Kush e ka ndal Resulullah? Ai që e ka ndal elefantin. Shikoj ku drejtin Allahut i ban Allahu doniherë veprat që ti nuk mundesh me ditë ku shkon ajo. Andaj kudreti Allahut në këtë surë shumë i madh. Shiko çka ka bëu. Shiko çka ka bëu Allahu te bareke ve teala me i thart elefantit. Mësimi i tretë që kuptojna është Allahu xhele xhelaluhu fuqit nuk i prezanton çish mendoj njerëzit me godit me të mëlloja. Jo. Kur i dënoi këta njerëz, i dënoi me gatri guraleca. I zbriti shpend, të cilët fluturonin dhe ishin tuftuf. Dhe çdo shpend i kish ka tri gurzi. Çdo tri gurzi e godit të një njeri. Dhe i ban ato si gjethe. Çka argumenton kjo? Sa ai i cili e jep fuqin me një trup të madh, çat fuqit e trupit të madh e lën të trupi vogël. Apo ai i cili e ban një fuqi të madhe, e ban te fuqia e vogël. Sot shikon ndonjë. Sot njerëzimi ka zbulu nëpërmjet bërthamës armë më të fortë sesa tenkat më të mëdha që ekzistojnë. Apo çka i thonë armët bërthamore? Që të mënë armë bërthamore? Një send i vogël, një send i vogël, por ka mundësi me bo shumë dam. E këta ku që ka inspiru një me bo e? Allahu Gjeli Gjelalu. E Allahu ndë njerë fuqit e mdoja, i vendos ku? I vendos në sendit vogla. Shiko me shpendi ka shkatru e ushtri. Andaj kuptoje, se edhe ushtri të sodit, edhe fuqit e sodit, të sa të luftojnë Zotin, e luftojnë për nga mberin së sellem. Edhe pse musliman s'kan takat, s'kan fuqi, po Zoti ka merujt këtë fe. A nuk e ditë se ti sot ku ke ardhë që këtë moment që e beson Kur'anin dhe hadithin dhe pejgamberin dhe kiblën dhe namazin dhe agjërimin dhe zëqatin dhe haqin? A nuk e ditë se ka kapolci kjo fejna për komunizm? O kanë ndalu me feja me ligj, s'ke guxu me ledzu Kur'an hiq, as s'ke guxu as një fejme për men. E mos flasin për Islamin. Për Allahu Gjellë Gjellalu është ai cili qelë dyrt. Dhe sot ja ti sot falësh. Dhe ata komunistat i ka mor varri. I kanë met disa në përqoshe, ku kanë met, shumica për tëre janë shkatruhe. Kush i ka shkatruhe? A nuk ka shku Islamin Kin? A nuk ka shku Islamin në Rusi? A nuk ka shku Islamin Afrik? A nuk ka shku Islamin Amerik? A nuk ka shkru Islami që shka thonë sallallahu aleyhi sallem? Kjo puna jeme, punë e Zotit, ka me mrinë gjdo shtëpi, qof prej gurit, qof prej loqit, qof prej atyre gjërave të satë marohen prej drunit. Apo që kanë maru njërzit prej tendave ndryshme. Shiko, Islami zonë qështë dunjarës kam ri, e shepinin qështë dunjarës zonë, unë jam musliman, elhamdulillah. Kushe ka fut Islamin atje? Me logik, s'ka mujt me hije,
e ka fut Zoti njerëzve, Zoti qiellit, Zoti tokës. Andaj kjo sure na argumenton neve se Allahu ka kudretin e madh dhe Allahu duhet të morë për serioz. Allahu nuk është gjëja më e vogël për neve, është gjëja më e madhe. Këtë mund është mi hup, me hup Allahun çishë zavendson. E hup një punë gjeni tjetër. E prish një shtëpi e ndresh një tjetër. Shumë se ne zavendsohen këtë dunjë, çishë zavendson Zoti. Nëse i prish raportet me ta Allahu na ruaj, çishë zavendson ata. Kush ta ndrejt tyje? As me laçe, as pejgamber s'ti ndrejt punë të Allahut. Ebu Talibi është migja i pejgamberit s.a.s. E ka lutë o Zot, a ka dhënë rrugtalje për migjen tëm? Ka thonë jo, s'ka. Po pejgamberi du shumë. S'ka. Me lekt Allahu thot, me lekt lutën. Por disa prej njerëzve na nuk e pranojnë. Me lekt thonë o Zot, ç'ket filan na? S'ka. Andaj duhet njeriu më shqetësua për raportin e tij me Zotin e vet te bareke ve teala. Kjo e ka dhe shumësime neve nuk do të zgjerohemi më shumë. Ne lutemi Allahun te bareke ve teala që Allahu të na mundson me kuptuar kët Kur'an. Me jetu me këtë Kur'an, me e dash këtë Kur'an, më motivu në jetën tonë për këtë Kur'ani. E lusë për Allahun të bare kjo e tëra, që Zotë i unë gjelë gjelaluhu, në mundëson që fmive tonë, të amësojmë Kur'ani, të amë përcjelin polosit Kur'anore. E lusë për Allahun të bare kjo e tëra, që Zotë i unë gjelë gjelaluhu, të imbush zemra tona me iman, të imbush zemra tona me islam. Elus me Allahun te bareke ve teala, Zoti i Gjallë Gjallë musliman, kudo që Allahu t'i ndihmon. Yatimat e muslimanëve Allahu t'i ndihmon. Fuqarat që kanë nevojë, ata që kanë nevojë për rahmetin e Allahut, Allahu t'i mëshiron. Elus me Allahun te bareke ve teala, që Allahu pasanikëve muslimanëve, Allahu t'i bën të gjemërt. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين فقد قال عز من قائل في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد اللهم صل الإسلام والمسلمين اللهم صل الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين اللهم رحمك بالمستضعفين من المسلمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي وعصمة أمرنا اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة